Kuvendi i Shqipërisë pritet të ketë një agjendë të ngjeshur të njëjtën në seancë plenare. Pas dekretimit pak ditë më të parë të ministrave të rinj nga presidenti i Republikës Bujar Nishani, në kuvend pritet të votohen ndryshimet e fundit në qeveri të propozuara nga kryeministri Edi Rama. Në agjendën e seancës janë përfshirë dekretet për shkarkimin dhe emërimin e 4 ministrave. Sajmir Tahiri le ministrinë e Brendshme dhe në vend të tij pritet të votohet Fatmir Xhafaj. Ilir Beqaj pritet të zëvendësohet nga Ogerta Manastirliu në Ministrinë e Shëndetësisë. Eduard Shalsi pritet të marrë vendin e Bledi Çuçit në Ministrinë e Shtetit për çështjet vendore dhe në Ministrinë e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë. Olta Xhaçka propozohet në vend të Blendi Klosit. Në seancën plenare të së njëjtës është përfshirë edhe projekt ligji për dëmshpërblimin e ish të dënuarve politik të regjimit komunist. Me këtë nismë, qeveria shtyn afatet ligjore të dorëzimit të dokumentacionit për ish të dënuarit politik deri në fund të këtij viti. Rreth 320 ish të dënuar të cilët kanë paraqitur kërkesë për përfitimin e dëmshpërblimit financiar në Ministrinë e Drejtësisë, pas përfundimit të afateve ligjore, me projektligjin e ri futen në skemën e dëmshpërblimeve. Dëmshpërblimet e ish të përndjekurve politik të kategorisë parësore llogariten në vlerën e rreth 919 milion lekëve, ndërsa efektet financiare të projektligjit vetëm për një këst përllogariten në rreth 115 milion lekë. Deputetët e mazhorancës pritet të votojnë edhe projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes së huas mes qeverisë dhe Bergzhit për financimin e projektit Hekurudhat Shqiptare, rehabilitimin e linjës hekurudhore Tiranë-Durrës dhe rindërtimin e linjës hekurudhore për në aeroportin ndërkombëtar të Tiranës. Gjithashtu në agjendë është edhe ratifikimi i marrëveshjes mes qeverisë shqiptare dhe qeverisë së Republikës Federale të Gjermanisë për bashkëpunimin financiar në projektin e programit të menaxhimit të mbetjeve.